Atmosfera në shtëpi ishte bërë e rëndë, pothuajse e padurueshme. Fjalët kishin kaluar kufijtë e debatit dhe ishin kthyer në akuza, në ofendime që rëndonin shpirtin nga të gjitha anët. Çdo banor dukej sikur kishte diçka për të thënë, dhe pothuajse të gjithë ishin kundër tij, sidomos pas situatës me Vanesën. Irdi rrinte i tërhequr, me sytë që shmangnin kontaktin me të tjerët. Nuk ishte më thjesht një debat, ishte një presion i vazhdueshëm që po e lodhte emocionalisht. Në një moment, ai u ngrit dhe, me një zë të ulët por të vendosur, tha se donte të largohej nga shtëpia. Nuk mund ta përballonte më. Një heshtje e çuditshme ra për disa sekonda. Disa banorë vazhduan të flisnin, të tjerë thjesht shikonin, por askush nuk e ndaloi menjëherë. Ishte sikur vendimi i tij nuk i prekte përveç një personi. Vanesa. Ajo u ngrit menjëherë, pa hezitim. Sytë i kishte ende të skuqur, por këtë herë nuk ishte vetëm trishtim, ishte një lloj force që i vinte nga brenda. U afrua drejt tij dhe i doli përpara, duke mos e lënë të largohej. "Mos ik," i tha, me një zë që dridhej, por që mbante brenda vendosmërinë. "Mos ua jep këtë kënaqësi." Irdi nuk e shikonte drejt në sy. Dukej i lodhur, i mbyllur në vetvete. "Nuk mundem më," pëshpëriti. "Nuk është për mua kjo," por Vanesa nuk u tërhoq. Ajo u afrua edhe më shumë, sikur po përpiqej ta mbante aty jo vetëm fizikisht, por edhe emocionalisht. "Mundesh," i tha. "Thjesht po kalon një moment të keq. Mos ik për shkak të tyre, mos ik kështu." Zëri i saj u bë më i butë, më personal. "Nëse ik ikën duke lënë gjithçka për gjysmë. Dhe edhe mua." Kjo fjali qëndroi pezull mes tyre. Për herë të parë, Irdi ngriti sytë dhe e pa drejt. Nuk foli menjëherë. Në fytyrën e tij shihej qartë dilema, mes dëshirës për t'u larguar dhe diçkaje që e mbante ende aty. Rreth tyre, shtëpia ishte qetësuar. Edhe ata që pak më parë flisnin me zë të lartë, tani po shikonin në heshtje. Sepse nuk ishte më thjesht një debat mes banorësh, ishte një moment i brendshëm, një përballje mes dorëzimit dhe qëndrimit. Vanesa nuk lëvizi. Qëndroi përballë tij, si një mur që nuk donte ta linte të kalonte. Dhe në atë çast, dukej sikur vendimi i Irdit nuk ishte më vetëm i tij.